Zyrtarët e shërbimit amerikan i kanë bërë të ditur stafit elektoral të Donald Trump që të ndaloj mbajtjen e mitingjeve të mëdha në natyrë, masa vjen pas atentatit ndaj ish presidentit në Pensilvani. Washington Post citon burime nga brenda agjensisë sekrete amerikane, të cilët kanë diskutuar planet për sigurinë e Trump. Për takimet e ardhshme, skuadra e Trump është duke vëzhguar vende të mbyllura, të tilla si arenat e basketbollit dhe hapësira të tjera të mëdha ku mund të vendosen mijëra njerëz. Ndërkohë, bëhet e ditur se stafi elektoral i Trump nuk po planifikon ndonjë takim me pjesëmarrje të gjurmë në natyrë, tha një person i afërm, citon Washington Post. Pas të shtunave ndaj Donald Trump, agjentët e shërbimit sekret ju komunikuan shqetësimet e tyre për mitingje të mëdha në natyrë, këshilltarëve të fushatës së Trump. Trump ka mbajtur qindra mitingje në natyrë që nga takimi i tij i parë presidencial, shpesh duke u mburrur për pjesëmarrjen e madhe të qytetarëve në takimet e tij elektorale. Mitingjet mbahen shpesh në aeroporte, por gjithashtu edhe në terrene panejiresh, stadiume futbolli ose vende të tjera të mëdha në natyrë. Tubimet në ambientet e mbyllura janë më të shtrenjta, than këshilltarët e fushatës së Trump për mediat amerikane. Por, një pjesëtar i stafit elektoral të tij, i cili foli në kushte anonimati për të përshkruar planet private, tha se takimet në ambientet të mbyllura janë në thelbë më të sigurta, sepse është më e lehtë të kontrollohet se kush kalon nëpër një numër të kufizuar dyersh.